Sherri i nisur mes dy familjeve në një lokal në qendër të qytetit të Bajramsurit këtë mëngjes, ka përfunduar në përdorimin e armëve. Katër pjesëtar të fisit Biberaj në Tropoj i janë afruar tavolinës ku ishin ulur Recep Metaliaj dhe dy djemtë e tij, më i madhi Bledari 30 vjeç dhe Blerimi 27 vjeç. Pasi janë konfliktuar verbalisht, vëllezrit Biberaj sipas policisë kanë qelluar me pistolet në drejtim të tyre, duke lënë të vdekur Blerim Metaliajin. Nga të shtënat kanë mbetur të plagosur rënd babai dhe vëllai i tij, të cilët ndodhen në spitalin e Bajramsurrit. Pas goditjeve me armë, autorët e krimit janë larguar me njëherë në drejtim të periferisë së qytetit. Pak orë më vonë, policia ka shoqëruar si të dyshuar të ngjarjes vëllezrit Isa dhe Cen Biberaj të moshës rreth 70 vjeç, të cilët ishin fshehur në një banesë dhe ka shpallur në kërkim dy djemtë e tyre. Mësohet se motivet e krimit lidhen me profesionin si elektricist të babait të viktimës. Dy ditë më parë, 53 vjeçari Recep Metaliaj kishte bërë shkëputjen energjisë elektrike për familjet Biberaj. Sipas policisë, nuk përjashtohen edhe shkaqet e tjera të konfliktit mes tyre.